si ndërfshatrat më të mëdhenj të Kosovës, 37 km nga qendra e komunës e Istogut, ndodhet fshati i Vrell, që është më i vjetri i kësaj zone, e që para se të ishte fshat, kishte rolin e komunës. Në pjesën veri perëndimore të Kosovës gjendet fshati Vrell, afër bjeshkëve të bukura me një pamje të mrekullueshme, me mbi 1600 metra lartësi. Thuhet se kohë më parë, ky fshat mbante emrin Tegdel. Po, një fshat i cili është të shifë një rëzbjeshve, Nemuna, fshat që ko ndikun rrëth 5.000 banohet, po rezident janë rrëth 3.500, nërka që një pjesë e modhë janë në mërgim. Ko ndikun për 1.600 shfi banimi. O fshat që ko infrastrukturë të regullume, ko shkullën, ko ambulantën, ko qerdhën e fmive. Në më thënë këtë nevujat, ko markete, ko fitore, ko këtë nevujat fshatort kanë mundësi t'i kynë nërën për nërën, ka zyrën e venit. Vrella karakterizohet edhe me burimin e ujit të pishëm, që furnizon një pjesë të madhe të fshatrave të komunës së Istogut. Në këtë fshatit është burimi i ujit, i cili ka uj mjaftushëm për, jo veç për fshatin Vrell, por për fshatat për rreth, për bashkinë lokale, se për Vrella është qendër bashkisë lokale, cila përfshin 5 fshatra, në fshatin Vrell, Studenis, Kaliçan, Prigod, edhe Temal. Si në çdo cep të Kosovës, lufta në Kosovë la gjurmët e veta edhe në fshatin Vrell, por që me kohën u rrimë këmbë. Fshatit, po me fshatit, para luftës dhe gjendjes para luftës, me gjendjen e tashme është e pa krahasueshme, me thuja. Para lufte, fshati ka qenë i madhë, por shtëpjet kanë qenë më të vjetra, rrugë kanë qenë të pa asfaltume, veç rruga kryesore që shkon prej Istogut, për Vrellën boj ka qenë asfaltumë, edhe një asfalt i dëmtumë që ka qenë i vjetët 30 e sa vite, është bashkia lokale që ka poshë, Serb nuk ka poshë këtu, nuk e maj menë që 50 vite, nuk, nuk ka qenë fshat etnikisht i poshtër, mirë po pas lufte ka ndryshu gjithë shka, sepse kjo fshat ka qenë fshat i majrë nësishëm i kësaj komune, jo sëtë, po 100 vjetë që në fundit, sepse këtë njërët e mdoj që ka ndodhë, në komunën tonë, fillesat i kanë poshë në Vrell. Pas luftë dytë botënore, kur një stokë në kullën e famshme të popit që e kanë qujtë, ku janë pushkatu 460 shqiptarë, vetëm që kanë qenë shqiptarë, po tash po mja fshatit dalën shumë se të shpijat janë krejtë reja, në më thonë fshatit është rinë dërtu, nuk ka shpija, mund është ngisht, a menur, sepse fshatin këtë luftë ka qenë shumë i dëmtumë, për 85% shpijave kanë qenë djeguna. Jo vetë fshatin Vrell, po kanë qenë edhe në fshatin Sudëris, edhe në Kaliçanin, këtë këtë bashkë lokale, njëjtë që ka qenë në fshatat tjera të komunës së Istogut. Mirë po mendimin e ndërkombëtarëve, me organizimin tonë, na në fshatin Vrell më njëherë pas lufte kemi themeluar këshillin për ndërtim të fshatit. Në emër të 60 dëshmorëve që dhanë jetën për vendin e tyre, u ndërtua kompleksi memorial dëshmorët e kombit. Hapësirë kjo që i rriti vlerën tër fshatit. Këtu afër këtij kompleksi ka qenë pozicionet e ushtrisë shëndetësore të Kosovës. Sulmi, ofanziva ka qenë për fshatin Lubor, sepse këtu ka pas një popullat të përzime, serbë dhe shqiptar, edhe thjesht ka qenë moli që ja u ka mundësuar aty në më marr pozicionet nalt. Kur ditën kryesore me 12 prill që është bërë betejë kryesore me ushtrisë shëndetësore të Kosovës dhe forca policore ushtarake serbe, kanë ra dëshmor 12 dëshmor ditën e 12 prillit, edhe në fshatit Vrell që janë me dëshmore me viktime 28 qytetarë fshatit Vrell që kanë dhënë jetën për këtë vend, po vizituarët më të mëdhe,
po tash në kohën e dimnit është më ftoft, po verës ka më shumë vegjetorë, do më thonë nuk ka ditë që nuk ka vegjetorë vinë, tri, vinë pleq, vinë qytetarë, jo vetë komunës Shtogut, po vinë edhe qytetarë tjerë, sepse kjo rruga kryesore që i lidhë i Shtogun me Vrellën edhe vazhdanë më nej për Bonjë edhe për Malxhi, qarkullimi është i madhë, kjo është afër rrugë edhe njerëzit ja u të rekë vëmendjen edhe vinë edhe vizitojnë, ka vizitojnë shumë. Për banorët e Vrellës, kushtet për zhvillimin e bujqësisë dhe blegtorisë janë shumë të përshtatshme. Po banorët e fshatit, kjo komuna jonë kryesore është kryesisht është banu, është komunë bujqësore. Njerëzit tonë kryesisht merren me bujqësi edhe me blegtori, sepse i kemi mundësit për zhvillimin e blegtori që janë të mira, sepse bjesht janë këtu shumë ofër dhe ka kullosat shumë da. Po përveç saj, ka shumë njerë që kanë shku jashtë qësh para luftë, po dhe mas luftë, fatkeqësisht sepse dhenat punës nuk ka shumë ende. Njerë të punësu në komunën tonë, në administratë komunale ka pak, ndërka që ka tash firma, kompani ndërtimore, kompani tjera që kanë një numër të konsiderushëm të punëtorëve të punësu. Ndër të tjera, Vrella njihet si ndër fshatrat më të arsimuar në rrethin dhe mëtej, e po ashtu, thuhet se është fshati më i qetë.